Tash ta sqaronim në këta minuta sa na kanë mbet. Shumë shpesh thuhet e kam pas moti atë ndryshim, po shkova te mjeki, fillova me u marrë me to, e tash jam shumë keq, dhe me thoni tutën edhe intervenimit, me ngacmu se që e përmendëm edhe ma herët. Por kjo, ta sqarojmë që kjo e ka një periudhë zhvillimi. Fati i saj i ti ka qenë që deri në atë kohë ende s'ka metastazu, dhe ka ardhë koha. Momentin që metastazon, si e hek në mënyrë kirurgjike, si se hek, do më thonë metastazat, po, metastazat, po. Edhe pse vazhdimisht në botë, vazhdimisht bëhen hulumtime si të veprojnë edhe të rastet me metastaza. Unë e kam rast që edhe me metastaza pacientja jeton edhe pas 15 vjetëve. Do më thonë, krejt janë zonë, edhe metastazimi i hershëm mund të prevenohet, mund të shërohet. Shërohet, se parandalohet tashmë është.